Po Mirela, po ndodhemi këtu në vendngjarje. Siç e shikoni, policia ka rrethuar zonën dhe po përpiqet t'i bindi banorët të braktisin shtëpitë e tyre. Nga ana tjetër, banorët janë ngujuar dhe për asnjë arsye nuk pranojnë të lëvizin nga shtëpitë e tyre. Filmi më i ri artistik i regjisorit të njohur Robert Budina, Katrori i pushtetit, i kushtohet lirisë së medias dhe lirisë së shprehjes. Një kriminal lirohet befas nga dënimi me burgim të përjetshëm dhe një politikan i shquar vdes në vilën e tij, ndërsa redaksia e varfër e lajmeve të televizionit Era nuk pranon të shitet në këmbim të lirisë së raportimit, edhe pse me gazetar të papaguar mirë dhe me një mori hallesh familjare. Gazetarët në role Emma Andrea, Dasara Xhangolli dhe Sara Smaja, të drejtuara nga kryeredaktori i tyre, artisti i njohur Neritan Liçaj, rrendin pas lajmeve të politikës, të kriminalitetit dhe ekonomisë, por prapa çdo muri goditen, kërcënohen dhe pengohen nga politikanët, kriminalët dhe të korruptuarit. Vajzat zbulojnë një korrupsion shpirtëror të madh të kësaj shoqërie dhe përpiqen që së bashku të formojnë atë puzzle-in e duhur dhe të gjenë çfarë duhet bëjnë me këto që kanë zbuluar. I vëmë para një dileme të madhe, por në gjithë të përpjekje, ato kanë pengesa të jashtëzakonshme nga vetë titulli, Katrori i pushtetit, media përballë politikës, krimit dhe biznesit. Filmi Katrori i pushtetit është në tërsi një shenjë respekti për sakrificat e gazetarëve shqiptar që nuk pranojnë të keqpërdoren dhe refuzojnë të mbërthehen nga intrigat e pushteteve të tjera. Premiera e parë e filmit ju kushtua gazetarëve dhe shumë prej tyre i gjetën veten në të. Një prej tyre ishte edhe pedagogu i gazetarisë në Universitetin e Tiranës, Zylyftar Bregu, më herët fituesi një çmimi vjetor për gazetarinë investigative kur raportoi një rast korrupsioni me fondet publike. Reporterët e terrenit, ata që kanë kontakt menjëherëshëm me lajmin, kanë disa sfida përpara. Sfida e parë është me pronarët e tyre, të cilët nuk i kanë në anën e tyre. Pronarët janë në anën e biznesit tyre dhe shpeshherë në anën e pushtetit. Sfida e dytë është pushteti, të cilën sigurisht e kanë përballë dhe pushteti përpiqet t'i delegjitimoj, t'i pengoj, t'i linçoj gazetarët. Sfida e tretë është marketingu, i cili gjithashtu përpiqet ta përzihej informacionin me reklamën, me propagandën, me marrëdhëniet publike etj. Etj. Autorët pohuan se filmi artistik Katrori i pushtetit përpiqet të shpjegoj shembullin shqiptar të raporteve midis medias nga një anë dhe politikës, biznesit dhe krimit nga ana tjetër. Regjisori Budina thotë se ka arritur të krijojë një film artistik brenda të cilit ndriçohet dhe bëhet i dukshëm realiteti i hidhur i pushteteve të dhunshme shqiptare që lidhin me fije të fsheta për t'i penguar gazetarët në detyrën e tyre për lajme të sakta dhe të paqenësuruara. Ne jemi përpjekur të vëmë qendër tre gazetare mbi gjitha figurën e grave dhe vajzave, sepse mendojmë që është shumë e cunguar, sidomos në Shqipëri, kur bëhet fjalë për çështje në vendimmarrje. Dhe ideja ime personale është që një grua më e fortë kam përshtypjen se bën dhe një shoqëri më të fortë. Filmi artistik Katrori i pushtetit hyn në redaksitë e lajmeve, në tryezat e punës gazetarëve, në furgonat e gazetarëve që nxitojnë drejt vendngjarjeve të krimit, hyn edhe në shtëpitë e reporterëve me fëmijë, me prindër dhe me halle si gjithë qytetarët e tjerë. Po ashtu hyn edhe në vilat e politikanëve, brenda spitaleve dhe jetimoreve, nëpër kafene dhe mjediset e tjera, ku tema e ditës është mbijetesa përballë abuzimeve të shumëllojshme që dhunojnë jetesën e qytetarëve. Për Zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.